Evo директно. Серијата изборни дебати на Телма и Ендија продолжува. Денеска сме во Боговиње, релативно помала општина меѓу Тетово и Гостивар, каде ќе дебатираме со кандидатите за градоначалник од овој град. Одбравме нетипична општина со нешто над 20.000 жители, претежно рурална со 15 села како дел од општината, но со урбани карактеристики во нејзиниот централен низински дел. Населените места во Боговиње ги делат хроничните проблеми на општините регион со кои често се среќаваме. За нив малку подоцна. Правилата на дебатата претходно се поделени на учесниците. Обезбедив учество на двајцата кандидати. Мои денешни гости се Весник Емшију, кандидат на ДУИ и актуелен градоначалник. Добар ден и добре дојдовте, односно ви благодариме што не примивте во вашата општина. Përshëndetje dhe mirësi u gjej. И Фети Абази од коалицијата Влен. Добар ден и добре дојдовте. Мирдите, мир се кени ardhur. Кандидатите имаат право на 1 минута и 30 секунди за одговор и 30 секунди за реплика. Секунда për replik. Debatin e mbajmë këtu në Bogovinj me pjesëmarrje të publikut. Faleminderit të gjithëve për pjesëmarrjen dhe do të kisha lutur që me dinjitet ta ngjekni debatin. Unë jam Mladen Çelikovski dhe jeni duke ngjekur drejt për drejt zgjedhje 20-25 fillojmë. Господине Емшију, Zotëri Emshiu, која е вашата cili është vizioni juaj për komunën e Bogovinjës për 4 vite të ardhshme dhe cilën sfidë e konsideroni më prioritare që do të zgjidhur pas zgjedhjeve? Vizioni im është i qartë për komunën e Bogovinës, ashtu siç kemi vazhduar 4 vite dhe vazhdojmë më një herë edhe pas zgjedhjeve lokale, do thotë nuk kemi ndërprerje, të gjitha projektet të cilit i kemi filluar, do të vazhdojmë të realizohen, si dhe projektet të tjera që i kemi fituar nga ana e pushtetit qendror, do thotë do të vazhdojmë me hapjen e thirrjeve. Прашав која е визијата? Pyeta cili është vizioni për atë se çfarë prisni më tej për zhvillimin e komunës. Për zhvillimin e komunës parashohim do thotë rrjetin e kanalizimit, ujësjelljes, turizmin rural, respektivisht turizmin malor, si dhe problemet të cilët ballafaqohen banorët e komunës së Bogovinës me ujin përpije. Благодарам, господине Абази, која е Zotëri Abazi, cili është vizioni juaj për mandatin 4 vjeçar? Në mungesë të punimeve 4 vjeçare në mandatin e kaluar, ne planifikojmë që mandatin e ardhshëm ta mbështesim në program zhvillimore, në për shembull në infrastrukturë, në plane urbanistike, në ndrim të bujqësive, sektorit biznesit, arsimit, kulturës dhe mërgatas. Gjithashtu edhe mbështetje financiare nga ana e buxhetit komunës të rinjve për prosperitet të tyre. Se të filloj me pyetje më konkrete, dua të pyes, sipas jush, marrëdhëniet në pushtetin qendror sa vlijojnë në komunën e Bogovinjës? A mendoni se komuna mund të funksionojë me sukses pa marrë parasysh se cila parti është në pushtet më shkup? Zotëri Abazi, ju i pari, pastaj zotëri Emshiu. Nuk kam dyshim. Edhe besoj se do ketë në vazhdimsi problem nga mbështetja e qeverisë, vetëm varet nga qasja institucionale, përgatitja e komunës me projekte dhe me aplikimin e përfundet e brendshme. Kjo është e dëshmi me qeverisjen e Vlenit për momentin një vit e diçka, ka të thithura ose të ndara mjetë mbi 4 milion euro për komunën e Bogovinjës. Kjo tregon një fakt se nuk ka pasur mungesë ose nuk ka pas sabotime se i takon edhe të pushtetin lokal e ka udhëhequr faktikisht kryetari me opozitës.
Gospodin Emshiu, vaqësta. Ndrimi juaj? Bashkëpunimi midis pushtetit qendror dhe atij lokal për momentin derisa unë kam qenë kryetar komune, ka funksionuar, mirë po do të ishte më së miri nëse në pushtetin qendror përfaqësohet subjekti politik i cili ka legjitimitet nga ana e qytetarëve. Përndryshe, nëse subjekti politik që është në pushtet nuk ka legjitimitet, atëherë ka pengesa, do thotë nga ana e pushtetit qendror në qëllim që të mos i realizohen projektet ashtu siç janë të realizuar. Si duhet të realizohen për shkak se ata nuk kanë dëshirë që të jenë të suksesshëm në pushtetin lokal. Mund të intervenoj sekundi replika, po vetëm desha të theksoj se kryetari aktual apo kundërkandidati im e ka pasur qeverinë 3 vjeçare me partinë që e përfaqëson, po këto mjete nuk kanë qenë të ndara gjatë periudhës 3 vjeçare. Përkundrazi, për qeverinë e re tani aktuale çfarë është, ne kemi larë diku te 4 milionë euro për komunën tonë. Po, edhe në pushtetin e paraprak, edhe këtij pushtet, do thotë to lavdërohen me pushtetin qendror se kanë dalë diku afërsisht 3 milionë euro. Ne në pushtetin paraprak, vetëm për komunën e Bogovinës, vetëm për kanalizim kemi ndarë 8 milionë euro. Kanalizimi në mbanimin Kamjan dhe Bogovinë. Do thotë qeveria ka ndarë edhe më para mjete, po edhe tash ndan mjete. Jo. Jau ще кратко да... Да, само накратко. Unë desha të theksoj se mjetet që i keni shfrytzuar për kanalizimin nuk kanë qenë të qeverisjes 4 vjeçare, ato kanë qenë projekte të mëhershme, edhe mjetet e ndara më herë. Për momentin të gjitha projektet të cilët janë realizuar në komunën e Bogovinës janë projekte nga qeveria e mëparshme. Kurse vetëm tash sala që ndërtohet këtu në Bogovinë është nga kjo qeveri. Do gjitha projektet, gjitha punët që kemi bërë ka qenë nga qeveria e mëparshme, e ndesi kemi filluar punën nga kjo qeveri që na ka dhënë mjetet. Vetëm me salën sportive këtu në Bogovinë. Nuk është korrekte. Nuk është korrekte nëse flasim për rrugën që ka filluar dhe shndërtimi Bogovinës së lartë. Këtë përësish. Ato janë mjetet që ndara për komunën tonë. Këto rruga Bogovinë Sellas që po ndërtohet nuk janë mjetet të qeverisë, po janë mjetet të fituara nga banka botërore. Do thotë janë mjete që nuk i kanë dhënë qeveria. Ne kemi konkurruar, ka thirrje do thotë banka botërore, Ministria respektivisht Ministria e Transportit, kemi konkurruar dhe kemi fituar këtë projekt. Do thotë nuk janë mjete të ndarë nga qeveria. Okej. Dobro, благодарам за сега Faleminderit tani për tani, që do të kemi kohë që të replikoni në këtë temë, le të shkojmë me radhë. Problemet me ujin e pishëm në komunën e Bogovinës janë problemet për shumë vendbanime këtu, cila është zgjidhja juaj konkrete dhe për çfarë afati mund të ketë përmirësim? Emshiu? Ne gjatë mandatit 4 vjeçar kemi intervenuar gati se të gjitha vendbanimet lidhen me problemin e ujit për pije. Fillon nga vendbanimi Pirok, do thotë kemi rrit sasinë e ujit për furnizim të qytetarëve me ujë në vendbanimin Pirok. Tash kemi fituar edhe projektin tjetër nga Ministria e Ambientit Jetësor, lidhem nga programa e ujrave për ndrimin e rrjetit nga vendbanimi Rakovec deri në rezervuar për momentin që është duke u punuar. Në vendbanimin Kamjan, komplet rrjeti është ndërruar nga borimet deri në rezervuar dhe në vendbanimin Paçish gjithashtu kemi ndërruar komplet rrjetin nga borimet deri në rezervuar me qëllim që të rritim sasinë e ujit për pije. Tash na presin projekte tjera, probleme tjera me të cilat duhet të ballafaqohemi, është vendosja e orëve në vendbanimin me qëllim që ta kontrollojmë sasinë e ujit që hyn në rezervuar dhe sasinë e ujit që harxhon banorët. Problemi tjetër të ardhmen do të kemi edhe problem me rrjetin e ujit në vendbanime, të cilit janë projekte të cilat në këtë mandatin 4 vjeçare shpresojmë se do të realizojmë. Është e vërtet se në territorin e komunës Bogovinës mos dallojmë asnjë vendbanim, të gjitha vendbanimet kanë probleme me ujë. Edhe çështja ose problemi më serioz në territorin e komunës Bogovinës është çështja e ujit. Unë gjatë kësaj periudhës kur më ka rasti të vizitoj gjitha vendbanimet,
Secili vendbanimi ka problemet e veta, specifikat e veta. Ne kemi vendbanime që mungon sasia ujit, kemi vendbanime që mungon cilësia ujit, edhe kemi për shembull rasti i Pallçishit që është rast specifik, ai asnjë aspekt nuk është funksional apo i shfrytzueshëm. E kështu që varësisht për specifikave, se dikundi mungojnë intervenime të vogla, dikundi janë problemet më serioze, por ne, pavarësisht këtyre problemeve, ne zotojmë se në 4 vjeçarin e ardhshëm, ne do të mbulojmë problemet apo do të eliminojmë të gjitha problemet e vendbanimeve territor të komunës tonë. Imate replika? Da. Duke pas parasysh kushtet klimatike, sasia e ujit nga burimet zvogëlohet, ne duhet kemi kujdes të vendosim orë me qëllim që ta kontrollojmë sasinë e ujit. Mos harxohet tepër ujë për shkak se duhet të kemi restriksione gjatosëve verës. Okej. Dakord edhe për këtë çartë, po kundër kandidati cilin vendbanim ja ka zgjedhur problemin e çështjes së ujit. Kjo është e kryesorja, se asnjë vendbanim nuk e ka plotësisht çështjen e ujit të zgjedhur. Edhe ta llogarisëm si vendbanim i eliminuar nga ky problem. Obligi jon, apo detyra jon ka qenë që të sjellim sasi të ujit nga burimet deri në rezervuar. Kjo, ne nuk mund të vendojmë orë pa pas ujë. Nuk mund të rrjetin në përvendbanime pa pas ujit. Obligimi jon ka qenë ta sjellim sasinë e ujit në rezervuar. Tash kemi projekte tjera, të cilat mendojmë të realizojmë këtë mandat, do thotë të vendosja e orëve. Ne, për vendosje të orëve, kemi bërë projekti për vendbanimin Kamjan dhe Pallçisht. I fituam mjetet për vendosjen e orëve në vendbanim Pallçisht 12 milion denar. Mirë po, për shkak të zgjedhjeve parlamentare, UDRP nuk u hap thirrja dhe qeveria, respektivisht Ministria e Ambientit, pas zgjedhjeve na i mori mjetet. Tash beson të ardhmë që këtë problem të banorit të zgjidhni. Да, господин Абази, Следното прашање повторно поврзано со оваа основна инфраструктура за канализацијата. Дел од населените места се уште немаат канализација, од каба нема висотенде nuk kanë kanalizim. Nga do të filloni dhe ku do të siguroni mjete për rrjetet të rësishëm? Është e vërtetë se në territorin e komunës Bogovinës, rrjeti faza fillestare, faza e parë duhet të thënë, për Bogovinën dhe për Kamjanin është realizuar. Projektet, mbasi kanë qenë dhe i funksionuar në komunë, projektet për disa vendbanime të fshatrave komunës tonë ekzistojnë, po nuk e kam ide përse nuk kanë arritur të fitin mjetet. Unë personalisht mendoj me ekipin edhe në programën tonë që do të kemi për mandatin 4 vjeçar, ne do të shfrytëzojmë të gjitha resurset, qofshin të brendshme, qeveritare apo të huaja për investimet në rrjetin e kanalizimit. господин Мшил. Zotin Mshil? Po, gjatë mandatit 4 vjeçar, ne I kemi pas projektet për kanalizimin të gjitha vendbanimet në fush. Mirë po, kanë qenë të vjetra, di projektin për kanalizim, për Pirokun dhe projektin për vendbanimin Pallçisht, komplet të reja I kemi bërë projektet për kanalizim. Do thotë të gjitha vendbanimet fush I kanë projektet. Është realizu projekti në vendbanimin Bogovin dhe Kamjan, rrjeti kryesor, mjeti nga Ministria e Ambientit, është realizu. Tash rëndësishme projektin për përpunimin e ujrave të zeze, impiantin për përpunimin e ujrave të zeze e kemi të gatshëm, pa e ndërtu impiantin nuk mund të funksionoj do të kanalizimi. Të ndërtojmë impiantin, mandej dal nga dal, pjesë të kiqemi me qëllim që të realizojmë edhe lidhje me projekt në kanalizimeve. Dal nga dal do të realizojmë dhe të gjitha vendbanimet. Shpresojmë se këtë mandat 4 vjeçar do të mundohemi që këtë të realizojmë.
Shumë rrugë lokale kërkojnë përmirësim. Cilat janë drejtimet prioritare të rrugëve që do të rekonstruohen më njëherë pas zgjedhjeve apo në 2 vitet e para të mandatit që të dinë banorët se çfarë të presin? Zotëri Mshiu? Ne gjatë këtij mandati kemi realizuar shumë rrugë, infrastrukturë rrugore, ndër ato i kemi 4 rrugë të asfaltuar. Rruga Swiss Center Pirok është asfaltuar nga Biroja për Zhvillim, rruga Hitoju Palçisht, Hitoju Magjistral është ndërtuar, do thotë nga Ministria e Vetëqeverisjes lokale, rruga rreth shtratit të Lumit nga Biroja është asfaltuar dhe rruga do thotë Bogovin Sels janë të asfaltuar. 4 rrugë kemi asfaltuar dhe rrugë tjera shumë të ndërtuar gjatë këtij mandati. Fillim me njëherë pas marrjes së mandatit, do të realizojmë rrugët të cilat i kemi fituar nga pushteti qendror. Për momentin që nuk i kemi hapur thirrjet. Është rruga e Prakovecit në Bogovin, rruga Bogovin-Rakovec, që rrugë e re, rruga tjetër është në vendbanimin Pirok, rruga tjetër në vendbanimin Palçisht, do thotë edhe rruga tjetër që është në vendbanimin Kallnik. Këto janë projekte të fituara dhe më njëherë pas marrjes së mandatit do të fillojmë hapjen e thirrjeve, do të fillojmë tregtimet. Një minutë. Kundër kandidati i përmendi disa rrugë që janë të asfaltuara në periudhën 4 vjeçare tani, po konkretisht nga gjitha këto rrugë që përmenden të asfaltuara, asnjëra nuk është projekt apo ide nga fillimi deri në fund të finalizimit të projektit të periudhës 4 vjeçare. Ato janë gjitha projektet e mandateve më hershme. Përfshi këtu Palçishtin, përfshi Pirok Swiss Center, krejt të projekte kanë qenë të mandateve të kaluar. Më vjen keq se kur kandidati është inxhinier, i di këtë punë mirë po ne në dokumentacion të kemi pas, shumë pastër është puna. Unë gati kam 50 projekte të gatshme në dokumenta, mirë po mjetën e dorë. Këto mjetë ja fituar gjatë këtij mandati. Kemi konkuruar dhe kemi fituar. Të gjitha rrugët që kemi ndërtuar, të 4 rrugë të asfaltuara i kemi ndërtuar. Tash rrugët tjera që i përmendë janë mjetë të fituara vetëm një herë do të fillojmë punën pas marrjes së mandatit. Si që përmendë edhe më herët, për herë parë qeveria aktuale ka treguar seriozitet në mbështetjen e komunave, veçanërisht në komunën tonë, në ndarjen e mjeteve për infrastrukturë veçanërisht. Ne kam edhe listën e projekteve që janë veç mjetet e miratora, unë mund të t'i lexoj. Rekonstruimi i rrugës fushore Pirok që lidhen me autostradën, rruga Kamjan Sedlac, rekonstruimi i rrugës Zhërëvjan në drejtim të Radiorcës, rruga lokale Siniqani Jetës, rruga lokale në fshatin Novosel, rrugën lokale në fshatin Rakovec, rrugë lokale në fshatin Palçishti Poshtë, rrugën në fshatin Kallnik, rrugë lokale Pregovec në fshatin Bogovin. Këto projekte janë të gjithë të miratuara në mjete nga ana e qeverisë. Mendoj me 4 vjeçarin e ardhshëm, një përkushtim dhe një mbikëqyrje serioze, mendoj se këto projekte do të jenë të realizoshme. Faleminderit. Dëshirojnë të përgjigjeni? Po. Këto projekte janë të fituara dhe tash ne kemi të qartë se do thotë financon qeveria nëpërmjet ministrisë. Ne përmendim qeveri, mirë për nënshkrimet i kemi bërë me ministri. Të gjitha këto rrugë që i përmendëm janë me Ministrinë e Transportit të nënshkruar. Janë projekte të fituara dhe pas mandatit me njëherë fillojmë punën. Kemi edhe projekte tjera të fituara nëpërmjet ministrive, siç është shtrati i Lumit në vendbanimin Kamjan, shtrati i Lumit në vendbanimin Palçisht, edhe projekte tjera do thotë që i kemi fituar dhe shpejti salla në Zhërëvjan, janë projekte të fituara, dikund janë 13 projekte të fituara që shpresojmë se më njëherë pas marrjes së mandatit të fillojmë me punën. Zotëria Abazi, si do e bëni punën e komunës më transparente dhe më të afërt për qytetarët? Ne në programin tonë edhe si shtyllë kryesore kemi paraparë transparencën. Fillimisht në përpilimin e buxhetit vjetor. Ne kemi paraparë që planifikimi i buxhetit të jetë i hapur
me mbështetjet ose sugjerim të qytetarëve, bizneseve, edhe gjithë sferat e nivel lokal që veprojnë. E dyta, planifikojmë që seansat e Këshillit të mbahen online, direkt, live. Ne planifikojmë që vetfaqen e komunës ta mbajmë aktive për çfarë do investimi, për çfarë do vlere, për çfarë do hyrje, për çfarë do shpallje, do të kenë qasje qytetarët të shohin informata. Edhe tjetër, pagesat i parashofin që të mundsohet online gjithçka. Përfshirë taksat, takimet e gjë. Faleminderit, zoti Mshir. Komuna e Bogovinës gjatë këtij mandati 4 vjeçar ka qenë transparente. Transparente do të gjitha të dhënat i marrim nga vetë qytetarët se çdo ditë jam në terren. Çdo vendbanim mund ndodhet edhe ka 2 herë vizitojmë të gjitha projektet, të gjitha të dhënat, të gjitha kërkesat i marrim nga qytetarët dhe këto i realizojmë idetë e tyre i shndërrojmë në projekte me qëllim që të përmirësojmë jetën e qytetarëve. Komuna jonë gjithmonë ka qenë transparente, shpresoj se edhe në të ardhmen do të jetë transparent. Nuk është arsyeshme të llogaritet këtë variant transparencë. Si mundet qytetarët nuk kanë njohuri se sa është buxheti komunal? Si ka mundësi se mos keni informacione, për shembull, çfarë diskutohet në seancën e Këshillit? Kur është cilin vit, për shembull, 4 vjeçarin e kaluar, cilin vit është llogaridhënia për fundvit? Ku kanë shkuar parë? Sa taksa janë ngjitur? Çfarë investime është bërë? Sa i përket buxhetit nuk mund çdo ditë me qytetarët t'ua tregojmë. Po kur bëhet buxheti, do thotë i tubojmë qytetarët, kërkesat e tyre i inkorporojmë në buxhetin e komunës. Buxheti ashtu si buxhetet komunat tona i kanë buxhete të vogla. Nëse së pari i bëjmë ndarjen për harxhimet që kemi në komunë, çka ngelim diçka, i bëjmë projekte kapitale. Qytetarët kanë qasje. Do thotë, ju po çdo moment ne nuk mund të informojmë qytetarët të lidhur me buxhetin, por kur është koha për ta formuluar buxhetin, i informojmë qytetarët. Ku është parë si vlerë apo si diçka? Ku? Unë nuk e shoh askundi se si vlerë, për shembull, qytetarët për vitin 2025, sa ka qenë buxheti? Ose sa hira ka pasur? Sa taksa ka ngjitur? Sa harxhime është bërë? Sa investime është bërë? Nuk është korrekt të thotë se është transparent. Në transparencë mbështetet në numra, në fakte. Ne lidhje me buxhetin, lidhje me takimet, i kemi në vetfaqen e komunës. Tash ne mund çdo moment të informojmë qytetarët. I kanë qytetarët do të hapin dhe të shohin ato sa janë taksa, sa është buxheti, sa është çdo projekt i realizohet. Do thotë ne çdo projekt që realizojmë informojmë qytetarët se për atë bëhet. Sërish më përgjigjet në pyetjen, tani do të kalojmë në pyetjen tjetër, lidhur me këtë temë, si do të pengoni punësimin e lidhjes partijake apo familjare dhe dhënia e parave ndaj kompanive që gravitojnë rreth partive të caktuara politike. Zotëria Mshiu. Ne gjatë këtij mandati këto institucione me të cilët menaxhon komuna, siç është komuna, shkollat, qerdhja, zjarfiksit, në qendra zjarfikse, ne nuk kemi bërë zgjedhje partijake. Shembull konkret në për shkolla, ashtu siç i kemi gjetë arsimtarët, pa vendime, pa kurrë, të gjithë kanë vazhduar. Dhe normalisht në vende kërkesa të reja kemi postuar personat. Mirë po, ato nuk i kemi larguar asnjë nga shkolla. 6 shkolla fillore, askush nuk është larguar nga shkolla. Të gjitha i kemi rregulluar. Nëse i kanë plotësuar kushtet, edhe kanë marrë edhe vendime. Sa i përket në komunë, gjithashtu, të gjitha që kanë qenë punësuar në komunë, nuk i kemi prek, si kemi larguar, i kemi rregulluar, i kemi avancuar. Jo vetëm shkalla e parë bashkëpunëtori i ri, por edhe shkalla më të larta. Çdo institucion nuk kemi prek, si në zgjedhje partijake. Qëllimisht nuk kemi prek, kemi shkuar që në komunë të Bogovinës të jetë atmosferë e qetë partijake, pa ngjyra partijake.
za vas isto të prashe? Për ju e një ta pyetjem. Po flasim për punësime partijake, nuk e di që duhet të thirremi për herë në vendosjen e kryetarit komunës. Kur e dim se në shkolla ekziston këshilli prindërve edhe këshilli arsimtarëve. Edhe ato që do shohin të arsyeshme, ashtu do bëhet edhe punësimi. Se ka kriteriume të caktuara në nivel shtetëror. Për fat keq, unë nuk do futem detale, qytetarët janë dëshmitar se a ka pasur në nivel komunal përgjithësinë arsim, edhe në komunë, edhe në atë që ka që në firma partijake, unë do lë qytetarët të gjykojnë, se informacionet i ka secili. Prandaj nuk ka nevojë të flasim në këtë sferë. Përmend ma një rast në shkollë që është larguar. Një rast përmend. Me emër me mjetë që është larguar nga shkolla. Përmend ma një rast. Përkundrazi, administrata edhe kolektivet shkollore janë ngarku, jo që ke largu. Tu është diferenca. Nuk përmendi askush se ke largu dikën. Përkundrazi. A mundet? Da, po, është vërtet që në për shkollë janë ngarkuar edhe komunë. Mirë po, ne shkojmë dalë nga dalë, do thotë nuk mund ta largojmë ndonjërin që ka vendim. Presim ndonjërin që të dalë në pension, dalë nga dalë, do thotë edhe të zvogëlojmë numrin e punëtorëve me qëllim që të kemi mjete të mjaftueshme për mbajtje të shkollave. Kështu, siç e kemi për momentin, shumica pjesa më e madhe e mjeteve shkojnë për rok. Ne me daljen në pension nuk marrim punëtor tjetër që mos do thotë mos bëjmë që ta zvogëlojmë do thotë numrin e punëtorëve, të rrisim mjetet për mbajtje. Më duhet të them, patjetër. Më duhet të them se kontrata një mujorshe në nivel komunal ka me shumicë. Nuk e them rastësisht këtë. Kur numri i nxënësve dhe numri i paraleleve dobësohet, kur ekziston mundësia të bëhet reduktim që të ngjelet buxhet për ato që thonë juve se duhet të ndahet buxhet ose ngjelje buxhet për mirëmbajtje, për sanitari apo për materiale shkollore. Nuk e them rastësisht se prandaj edhe shkollat sot të kësaj dite nuk kanë fotokopje, nuk kanë letra A4, nuk kanë materiale detergjente në për shkollë për mirëmbajtje. Hajde ushtemësh. Nuk ka e vërtet kësaj zëvë. Do thotë ne shkollave duke e ditur për mirëmbajtje vitin e kaluar. Do thotë komplet shkollat i kemi rregulluar. Kanë qenë zemja, ka qenë me tru, i kemi rregulluar atë investime nga ana e komunës për invest shumë. Nuk e vërtet që s'kan letra, s'kan te. Shaqë nëse folën diçka reale, jo diçka Jo, unë prandaj në fillim e thash, le të ngjelim, le të gjykojmë qytetarët, se qytetarët e kanë informacionet më të sakta se ne. Što ќе преземете ако откриете или има индици за корупција во општинската администрација или кај блиски партиски соработници? Дали таа веднаш ќе ја пријавите, господине Абази? Paraqitni më njëherë, zotëria Abaj. Si zakonisht për çdo defekte apo keqpërdorimi në çfarë ekziston kuadër të administratës apo kuadër komunës, ka bazë ligjore. Unë vetëm këtë mund të them. Çdo gjë që do vërehet, do shkohet mbas normave apo afateve apo diçka tjetër që është në kornizat ligjit. Për momentin ne nuk kemi njohuri se ka korupcion, për arsye se komunën e kemi gjetë me borsë 1 milion euro, do thotë sikur të kishte pas korupcion, ne për momentin komuna ndërmarrja me 0 borxhe, sikur të kishte pas korupcion nuk do të ishte komunë e pastër me 0 borxhe. Ndërmarrja për pastrim dhe gjelbërim edhe ajo është e pastër, nuk kemi borxhe, rrogat i merr ndërmarrja në kohë, do thotë nuk ka për momentin indiksie për korupcion. Sikur të ketë do të marrim masë.
Majcata неколкупати споменавте дека disa herë përmendet që numri I nxënësve të regjistruar po zvoglohet. Kjo nuk është edhe dilemë që shpërngulja e të rinjve nuk po ndalon. Cilat janë tre shkaqet kryesore pse kjo po ndodh? A mendoni që pjesë e fajit është edhe në vetë organizimin e komunës ose vetë trendi global që po na ndodh dhe çka do të ndërmerrni ju për të përmirësuar dhe për ndaluar këtë? Ne do thotë shpërngulja e qytetarëve nuk është vetëm komunën e Bogovinës, por është trend botëror. Edhe nga tërë vendbanimet e Republikës së Maqedonisë ka shpërngulje, por shpërngulje bëhet edhe nga vetë Gjermania, shkojnë në Amerikë, do të shpërngulje kemi kudo. Ne jemi munduar që qytetarët e komunës së Bogovinës ndërsa këtij mandati 4 vjeçar të kryejnë kushte për një jetë sa më të mirë. Kto largohen do thotë që atje për një jetë sa më të mirë në ato vendbanim. Ne mundohemi në këtyre 4 vite jemi munduar në infrastrukturë, në ujësjellsa, në çerrë, në zjarfikës të investojnë me qëllim që të kryejnë kushte për një jetë sa më të mirë. Përsëri ka shpërngulje si gjithmonë ka pasur dhe do të ketë. Filmi duhet të pretensoj se programa jonë për mandatin 4 vjeçar lirisht mund ta quash program zhvillimor. Me këtë duhet të nënkuptoj përfshirjen e vendbanimeve të malësie që gravitojnë në territorin e komunës tonë, ato akoma vazhdojnë të ngelen pa plane urbanistike. Ne mandatin e ardhshëm do bëjmë çmos vendbanimet malore, që ku është migrimi maksimal, ne t'i përfshijmë me plane urbanistike që të krijojnë mundësi për zhvillim rural, të jepet mundësia të thithim mjetet qofshin brendshme apo të jashtme, do bëjmë intervenimin e rrugëve, akse kryesore për pastrimin dhe mirëmbajtje të këto vendbanime, që mundësisht jeta e tyre të bëhet sa më e lehtë. Edhe të jepet mundësia për zhvillim apo investim edhe do kemi gjithashtu edhe mbështetje institucionale. Ne kemi edhe pozitën si komunë, zonat ekonomike do mbështeten gjithashtu me plane urbanistike, që biznesi sa më shumë të zhvillohet edhe zgjerohet, që të mbështimin e kapaciteteve të atyre kemi mundësi që ta minimizojmë sado kudo migrimin nga vendi jonë. Ne si komunë mundohemi që të krijojmë kushte qytetarëve, kushte të përgjithshme për një jetë sa më të mirë. Çdo qytetari, çdo kush duhet të jetë I vetëdijshëm se duhet punoj. Komuna nuk ndërton shtëpia. Komuna I bën kushte të përgjithshme, infrastrukturë rrugore, infrastrukturë ujore, gjëra të tjera, mandej qytetarëve duhet të jetë vetëdijshëm se duhet të punojnë. Kjo është e rëndësishme, prandaj ato për një jetë më të mirë shkojnë edhe në shtete të tjera. Falë një minutë. Qofse nuk ka qasje, qofse me rrugët akset kryesore që thash, qofse nuk e ka të zgjedhur çështjen e shëndetësisë, me ambulanta, qofshin ato mobile apo me punte, qofse nuk e ka shkollën të sistemuar, të rregulluar mirë, kushtimisht në të vendbanime të malësisë. Bie shpresa për jetë më të mirë. Prandaj them, me mbulumin me plane urbanistike, me ofrimin e mbështetjes komunale, ato të jepet mundësia që të kenë qasje sa më shumë edhe sa më lehtë në thithjen e mjeteve në investime, për shembull në restorante, bujtina, çfarë mund të ketë. Bazi kako e bia politik në Lepoveqa, zoti, a bazi si do të kishit singular në të për ekonomin lokale dhe hapjen e vendeve të punës, si një prej atyre parakushteve që thoni se janë të rëndësishme për njerëzit të ngelen këtu? Si që përmenda edhe më herë, në mbulimin e zonës ekonomike, përgjithësi, me akte urbanistike, neve u lehtësojmë gjithashtu mundësinë për të zhvilluar apo për të zgjeruar. Ne si komunë, ne do të ofrojmë për shembull çështjen e infrastrukturës rrugore. Secila parcelë apo secili investim të ketë qasje, rrugë, të
me standarde me asfalt për shembull. Do të ju mundsojmë rrimban, që është problem serioz, gjithashtu edhe ujë. Mendoj me ofrimin e kushteve, nga ana e komunës, besoj se qytetarët edhe normal, edhe mbështetje, qofshin ato në përgrande të mbrëmshme apo të jashtme, ato do ta kenë mbështetjen institucionale nga ana jonë, me thjeshtësimin e dokumentacionit apo me sugjerimin nga ana e komunës. Ne në komunën e Bogovinës kemi zonën industriale, kemi projekt tjetër për zgjerimin e kësaj zone industriale, mirë po për shkak të ndërtimit të rrugës magjistrale është ndërprer për momentin. Ne bizneseve të vogla, pronarëve të bizneseve, u mundësojmë që sa më lehtë dokumentacionet në anë e komunës. Ato shërbime që i ka në kompetencë komuna, u mundësojmë të thotë sa më shpejt të arrijë në rregullimin e dokumentacionit me qëllim që të fitojmë grande apo investimin ta bëjmë për realizimin e atij projekti. Ushtetno kako podprašanje bi... Edhe një nën pyetje do kisha thënë. Buqësia është një prej degave të rëndësishme në gjithë këtë rajon, kuptohet edhe në Bogovinj. Si do t'i kishit stimuluar njerëzit që të jenë më tepër në fushë, në lëvaz, sesa në vende tjera në cilat nuk mund të japin produktivitetin e tyre. Ne brenda këtij mandati 4 vjeçar, buqëve u kemi ndihmuar në krijimin e kushteve që ato sa më lehtë kenë qasje të arat e tyre. Do thotë rregullimi i rrugave deri në arat e tyre, rregullimi i pastrimi i vijave për ujitje, si dhe rregullimi i kanaleve. Shumë kanale kemi ndërtuar me qëllim që buqit të kenë sa më lehtë ujitjen e arave. Do thotë për në këtij mandati u kemi mundësuar çato mundësi që i ka pas komuna, i kemi mundësuar që buqit të kenë qasje sa më lehtë të fushat e tjera apo të arat e tjera. Shpresoj se në të ardhmen do të realizojmë projekte të cilat kanë interes të bujqësisë. Mua personalisht gjatë kësaj periudhës kampanjës më ka rasti që të takoj buqit edhe blegtorët. Përgjithësi ka vërejtje serioze. Tani nuk kam informacion detale a është intervenuar, siç kundër kandidati mund të jetë vërtet, po unë do mbështetem se blegtorët edhe buqit ne kemi paraparë në programin e mandatit 4 vjeçar. Unë mund t'i lexoj tani pika që do referohemi gjatë mandatit 4 vjeçar. Për shembull, ndërtimi dhe mbajtja e rrugëve të fushave dhe atyre malore për qasje më të lehtë, përmirësimi i sistemeve të ujitjes dhe kanaleve, përkraja institucionale, komunale për aplikime dhe ndihmë financiare për bujqësinë dhe blegtorinë, riorganizimi i tregjeve lokale javore për mbështetjen e produkteve vendore, mbështetje institucionale dhe financiare për certifikimin e produkteve vendore, përkraje financiare për blegtorë dhe përmirësimin e kushteve të stallave të tyre në theks të veçantë staneve malore, përkraja dhe promovimi të prodhimeve vendore përfshi prodhimet e qumshit dhe mishit. Sado ne që të përgrajmë buqit, mirë po kjo është një problem shtetëror. Nuk ka llogaritje, deri ja çon ujin deri te ara, mirë po ai nuk ka llogaritë ta mbjellë arë. Për arsye se janë probleme shtetërore. Nga nalt, nga Ministria e Bujqësisë apo nga gjëra të tjera vijnë, do thotë vjen nga jashtë. Çka të mbjellësh, ai më njëherë me kontingjent të vjen nga jashtë dhe e thron çmimin. Prandaj buqit i kanë lënë arat nuk i punojnë. S'kan llogari për ta mbjellë. Kjo është. Neve si komunë, ne ngjilet ta kryejmë obligimin tonë institucional. Për shembull, ne t'i ofrojmë qasje, ne t'i pastrojmë kanalet, ne t'i ofrojmë mbështetje institucionale për aplikime për fonde. Ne planifikojmë, për shembull, në kuadër të komunës të ketë funsionuar apo stafaqe dhe mbështetje buqit. Ne do e bëjmë punën tonë institucionale. Pastaj, situata ekonomike e vendit, apo e marketingut, apo interesit, ajo do ngjelë punën e tyre. Ne duhet ta bëjmë punën tonë institucionale. Kjo ka rëndësi.
Ne në kuadrët komunës e kemi zirën për bëjtësi, që është në komunë, në vendin, në ndërtesën e objektin Kamjani. Do të gjithë po ndihmon për aplikime, për gjëra tjera, mirë po, e përmendur se ajo është zëri rajonale në kuadrat Ministrisë të Bujqësisë. Unë flas për administrator të veçantë që do merret me mbështetjen apo me sugjerimin apo me plotësimin e dokumentacioneve teknike për bujqit dhe blektorët ku do ketë mundësi për aplikime për grande të mbrojtshme apo të jashtme. Dua t'ju pyes, kur mendoni apo kur e keni përpiluar programin tuaj, mbase keni menduar për projekte të caktuara me të cilat do doni të krahojeni në periudhën e ardhshme, cilat do të ishin 3 projektet më të rëndësishme të cilat do të kishit veçuar nga programi juaj si diçka që është shtyllë e programit? Si të gjitha komunët në Republikën e Maqedonisë, ashtu edhe komuna jonë i ka 3 probleme kryesore, të cilët komuna nuk është në gjendje të realizojë. Do thotë, njëri është rrima elektrike, siç e shohim, është krejt nuk është në tokë, kjo është një problem, problemi lidhur me kanalizimet dhe problemi lidhur me ujin përpije, respektivisht edhe beturinat. Ne çojmë beturinat në Rusinën Gostivar, mirëpo duhet bëhet riciklimi i tyre. 3 probleme kryesore të cilët komuna nuk është në gjendje të realizojë. Këto janë probleme në të Republikën e Maqedonisë, do të thotë me beturinat, rrimën elektrike dhe me projekte lidhur me kanalizimet. Janë projekte të mëdha, kushtojnë me miliona euro, komuna nuk është në gjendje të realizojë pa ndihmën e ministrisë apo të qeverisë. Programa jonë përgjithësi si prioritet apo projekte serioze do të jetë çështja e ujit të nivel komunal, elementin bazik. Pastaj, i referohemi programës tonë, program zhvillimore. Ne fokusin do kemi të planet urbanistike, që mundësisht vendbanimet kenë në zhvillim rural. Edhe fokusi tretë, planifikojmë infrastrukturë, përgjithësi, përjashtim të atyre projekteve që janë të miratuara nga buxheti shtetëror, ne planifikojmë ndërtimin e shtretërave të lumejve, përfshi këtu Bogovinën, vazhdim Kamjanin dhe Pallçishtin, se njëkohësisht me ato, se për momentin ato mund të quhesh rahat si deponi të egra. Ne paralelisht me këtë edhe bëjmë ndërtimin, edhe krijimin e hapësirave të reja, plus edhe eliminimin e deponive. Anë mban, Maqedonisë janë problem. A është kjo për shkak të zgjidhjeve të dobta dhe të këqija negative që janë përgatitur për shkak të pamundësisë që të përgatiten në mënyrë cilësore, apo për shkak që qytetarët shpesh nuk duan të kenë deponi në afërsinë e tyre? Si tani e zgjidhni problemin në grumbullimin e hedhurinave dhe deponimin e hedhurinave? Dhe çka vlerësoni se do të ishte një zgjidhje permanente për komunën tuaj, zoti Abazi? Është e vërtet se në përgjithësi vendbanimet ekzistojnë deponitë e egra. Nuk më habitën fakti. Nuk më habitën fakti se në buxhetin komunal për mirëmbajtjen apo deponitë e egra ka të ndara 150 euro në shumë qesharake. Në mbajtjen e deponive të egrave mundohen ta akumulojnë apo ta evitojnë nëpërmjet ndërmarrjes komunale. Unë në rastis të shoh buxhetin e komunës, 150 euro kanë të ndarë mjetë. E kështu që derisa kjo shumë apo me ndërmarrje komunale nuk ka mjete të ndara nga buxheti komunal, pritet edhe kjo që të ketë deponitë të egra. Ne, kur e përmenda shtretit e lumejve, kjo është e fakt, ne kemi edhe deponitë të tjera të egra. Ne fokusi
fillim të mandatit do bëhet intervenimi në eliminimin e deponive të egra, plus do mundohemi me çdo kusht ato hapësira të krijon hapësira të gjelbërta. Në kuadrat të komunës kemi ndërmarrjen për pastrimet dhe gjelibri që ka emrin SHE. Ndërmarrja funksionon për momentin ashtu siç duhet të funksionojë. Marrjen time si kryetar komune, ndërmarrjen e kam gjetë të bllokuar. Do të nuk kishte që nuk I kishte bosh dikuj. Mbi 250.000 euro me krejt automat të shkatruar. Jam munduar për në këtij mandati që ndërmarrjes të jap infuzion, do thotë vitin e parë, pak më tepër dal nga dalë të vitit të tretit, tash për momentin ndërmarrja funksion pa infuzion, vetë funksionon. Ndërmarrja punëtorët I marrin rrogat, po obligimet që I kanë nga gjitha ndërmarrje I krijen ashtu siç duhet. Është vërtet se kemi deponi të egra, jo kemi shehim të. Mi po jemi munduar brenda këtij mandati disa herë I pastrojmë. Mi po përsëri qytetarët I hudhin. Ne nuk mund vetë dinë qytetarët ta ndryshojmë brenda natës. Dal nga dalë kemi pas projekte për vetëdijsim të qytetarëve, mi po përsëri qytetarët I hudhin. Ne përsëri dal nga dalë do t'i pastrojmë derisa qytetarët të vetëdisohen. Nuk I shoh arsye tim. Nuk I shoh arsye tim derisa ndërmarrja komunale e shef si organ apo si për eliminimin e deponive të egra. Ndërmarrja komunale ka hapësirë veprimi shumë ma. Deponive të egra duhet të dhahet buxhet I veçantë edhe të intervenohet me ato. Me ndërmarrjen komunale, nëse mendohet të eliminojë të deponive të egra, mendoj se është gabim. Është gabim kur neve materialet inerte, materialet e forta kemi hapësirë që ku vetëm duhet të bëhet apel, duhet të flitet sa më tepër, edhe ti ndahen për shembull materialet e forta dhe materialet e materialet inerte, respektivisht materialet e forta, kemi një vendin ku I çojmë këto, derisa shopi I përpunon këto, po qytetarët me ato mbeturinat e forta çojnë edhe mbeturina tjera dhe ai nuk I gjen që do t'i pranoj. Prandaj edhe qytetarët duhet të kenë kujdes që kur t'i çojnë ato mbeturinat e forta, t'i çojnë pastra, jo me mbeturina tjera. Prandaj edhe dia qytetarët për momentin do të luajnë rol në ambientin, do të pasatin ambient. Si mendoni, a është problemi edhe në mungesën e numrit të pamjaftueshëm të njerëzve që mund të kontrollojnë këtë për shembull në shërbimet inspektuese, por edhe për sanksionim të atyre që ndotin mjedisin jetësore në Ne këtij mandati nuk kemi bërë dënime të qytetarëve për shkak të hudhjes së mbeturinave. Është e vërtetë që s'kemi bërë dënime, mirë po kemi shkuar natë ti pastrojmë dhe të rritim vetdijen e qytetarëve pa dënime. Dëshojmë të nëse nuk realizohet kjo, atë të përdorim edhe dënimet për qytetarët të cilët I hudhin mbeturinat, do thotë vend të pa vend. Është e vërtet se shumë pak është punuar në lidhje në vetëdijsimin e qytetarëve, qoftë në thirrje publike, qoftë në takime me qytetarë. Javni polici, shumë pak është. Po, çfarë do kisha sugjeruar edhe diçka tjetër. Nëse nuk është marrur masa me dënime, dakor jam edhe unë. Po, paktën bëhet intervenim që të pamundsohet hudhja. Krijohen parakushte se ta shohë qytetari se është vend I ndaluar për hudhjen mbeturinash. Në këtë drejtim nuk është punuar. Po ne unë përmenda më herë se I kemi pastruar disa herë deponitë e egra, mirë po I kemi rregullu, mirë po ato krijojnë deponi tjetër. Do thotë tu luan rol shumë vetdia e qytetarët. Ju thash, vetdia shkon tani nga dalë, të shkojmë me vite, nuk mund brenda natës të arritim vetdijen e qytetarëve. Ne mundojmë këtë kusht do t'i marrim përsëri qytetarët do të hudhin. Prandaj dalë nga dalë edhe do të rritet vetdia e qytetarëve që mos I hudhin mbeturinat, do të thonë në vendet e caktuara.
Kur mendoni për Bogovinjen, zoti Enqiu, për çka jeni posaçërisht krenar dhe çka është ajo që ndoshta është edhe dështimi juaj? Ne brenda këtij mandati kemi realizuar shumë projekte. Jam krenar se kemi bërë shumë punë në këtij mandati. Do të thotë, shpresoj se në mandatin tjetër do të punojmë edhe më tepër. Ku është arsyeja pse do të punojmë më tepër? Është për shkak se kur ardhën time si kryetar komunën tash e kam gjetë shumë me boshe. Jam pastruar për momentin, tash këto mjete që kemi pastruar, edhe punë kemi bërë, edhe boshe kemi pastruar, tash nuk kemi boshe, shumë më shumë punë do të bëjmë në mandatin e ardhshëm, do të thotë mandati i ardhshëm 4 vjeçar do të jetë mandat më i suksesshëm se sa ky mandat. Zoti Abazi, edhe ju keni qenë më parë pjesë e komunës në një mënyrë. Çka është ajo në të cilën ju krenojeni në komunën e Bogovinjës që mendoni se duhet të mirëmbahet, ndërsa çka është ajo që ju e konsideroni si problemi më i madh? Për të mburur se jam banor i Bogovinjës ka shumë arsye. Njëherë ne si vendbanim llogaritemi apo edhe si komunë mund ta thuash, ne jemi lider në kashi komunave rurale, me potencial ekonomik, me potencial intelektual, me resurse pafund, me pozitë gjeografike, këto që kemi. Unë për këtë arsye mburem që banor apo i komunës Bogovinjës. Što mislite da këto është? Po çka mendoni se është ajo që seriozisht duhet të rregullohet, të ndreqet, diçka me të cilën nuk krenohet? Unë personalisht vjen i natë se kemi pozitën gjeografike këtu me afër Sharit, edhe shumë pak është punuar për sa i takon zhvillimit rural. Ne kemi pasuri natyrore, kemi dy liçenet që llogariten si të Sharit, ne kemi ujvarat e Kamjanit, që është bërë me vetë financim nga qytetarët, edhe që tani të dyja drute ne mund të llogarisim edhe si pika turistike. Më vjen keq se shumë pak është investuar apo mbështetur nga ana e institucionit komunë. Има ли простор за развой на туризма? A ka hapësirë për zhvillimin e turizmit nëse e shohim shpatin e Sharit dhe mundësitë që ofron? Ka mundësi për zhvillimin e turizmit malor, për arsye se Bogovinja ka dy liçenë, që quhen liçenet e Bogovinjës, kushtet malore do thotë i kemi të mira, do thotë krijimi, do thotë ujë ka, mal kemi, do thotë të gjitha të mirat i ka, do thotë ka mundësi për të zhvilluar, do thotë turizmi malor. Investimet në këto janë shumë të mëdha, prandaj ne nuk kemi pas mundësi të aplikojmë dikun me këto projekte për arsye se kemi pas probleme tjera më të rëndësishme se sa turizmi malor. Këtë mandat shpresoj se i kemi realizuar disa projekte në interes të qytetarëve, shpresoj në këtë mandat të konkurrojmë me një projekt që i kemi të gatshëm, di rrugë malore, do thotë për turizmin malor, shpresoj se këtë mandat edhe të realizojmë. Urdhëroni zoti Abazi. Kur i përmenda ujvarat e Kamjanit, ajo është një projekt, një ide për të përshëndetur, e cili projekt është financuar nga vetë qytetarët. Në Karahiset e shoh që vinë edhe nga gjithë qytetet e Maqedonisë, vinë edhe autobusat e Kosovës që vinë t'i vizitojnë. Mua vjen keq se ato trasa për intervenim shumë pak kanë nevojë, se kanë bërë vetë pjesën më të madhe. I kemi ne liçenet, vetëm mungesë të intervenimit në trasë në qasje deri te
liçenit e Bogovinës. Gjithashtu, paralelisht, ne kemi edhe pozitën, si tash, pozitën geografike të Malit Qartë në mënyrë indirekte, me qasjen e rrugëve, neve u ndihmojmë edhe blegtorëve me stanet e tyre në Sharë. Što je dugoročna vizija za Bogovini? Kako bi se kada da vidite opštiната za 10 godini od sebe? Zotë e mëshiu si do doni të shoh. Ne për komunën e Bogovinës kemi plan për zhvillimin se si do duket komuna e Bogovinës brenda mandatit 5 vjeçar, do thotë e kemi parë një komunë të pastër, do thotë me gjelbërim, një komunë me të gjitha kushtet për qytetarët, për infrastrukturë rrugore, infrastrukturë në ujë dhe infrastrukturë do thotë për zhvillimin e turizmit malor. Do të mundohemi që të gjitha këto tua krijojmë qytetarëve me qëllim të mos kemi do thotë migrim nga komuna e Bogovinës në ndalime tjera. Do thotë një komunë pastër, të zhvilluar me një biznese private të zhvilluara dhe komuna jonë është njëra ndër komunat rurale me ekonomi private që e kemi, do thot i kemi gati se 10 fabrika këtu, shpresoj se vendet të ardhmë këtyre fabrikave tu ndihmohet që edhe më tepër të zhvillohen. Gospodine Abazi, što je vaša ta dugoročna vizija? Zotë Abazi, cili është vizioni juaj afatgjat për Bogovinën? Bogovinja 2035. Neve në ka ra situata ose pozita geografike që t'jemi komshi me komunën e Tetovës, duke parë resurset që ka komuna jonë, qofshin ato ekonomike, qofshin ato intelektuale, potenciali në zhvillim rural edhe në bujqësi, pse mos e kemi se të jetë edhe mbas një kohë ose ta quajmë si komunë urbane. Në rregull, këtu jemi në fund të emisionit. Do t'ju jap nga 1 minutë që ju adresoni drejt për drejt votuesve tuaj. Për atë, pse të votojnë për ju vetëm ose për krajin oponentin tuaj. Ftoj banorët e komunës së Bogovinës të votojnë Aleancën Kombëtare për Integrim, respektivisht të votojnë kandidatin Besnik Emshiu si kryetar komune. Besoj se në mandatin 4 vjeçar do të jenë edhe më i suksesshëm, prandaj ftoj edhe një qytetar të votojnë kandidatin për kryetar komune të listën e Aleancës Kombëtare për Integrim. I ftoj të gjithë qytetarët e komunës Bogovinës që një zënë të bashkohen ndryshimit me 19 Tetovë dhe të fillojnë të fusin komunën në punë. Falenderoj edhe juve që ishit mysafirë të televizionit drejt për të rëndësë drejt dhe Telma dhe NDI. Do t'ju lus në fund të zgjatni dorën njëri tjetrit si mesazhi drejt për drejt për banorët e komunës së Bogovinës do të vazhdoj edhe pas 11 tetorit në mënyrën më të mirë të mundshme. Të nderuar spektatorë, ky është fundi i debatit tonë. Falenderoj edhe publikun, në duart trokitje nga për dy kandidatët. Falenderit që e ndocët dhe dëgjuat debatin tonë ashtu si që mora në vesh me dignitet. Të nderuar shikues, vazhdoni të qëndroni me temën, nesër vazhdon debatin në Bogovinë ku do të prezantohen kandidatët për këshilltar. Drejt për drejt, tema vazhdoj.